Urdhra mbrojtja. E kuptoj. Ndërkohë, Bektesh i për ju? Unë do të konsideroja dhunën si një fenomen shumë të dëmshëm për të gjithë shoqërinë dhe me pasoja shumë të thella, nëse ne nuk do të ndërmarrim qoftë fushata të gjata muaj nëntor deri në dhjetor, data 25 deri në data 10 dhjetor kanë përshtypjen është një fushat kundër dhunës. Mediat ju duhet bëni shumë propagandë, le të themi, për të tërhequr vëmendjen. Pra, e gjithë ne si shoqëri duhet jemi të vëmendshëm, duhet jemi më të ndjeshëm edhe domosdoshmërisht kjo pastaj duhet na bëj më të përgjegjshëm për veprimet tona që të ndërmarrim. Kjo të mos ngelet në diskutimet tona midis njerëzve, por edhe të instancave të cilat pa diskutim duhet të bëjnë më tepër. Në gjithë këto vite që unë kam eksperiencë pune, duket se shifrat janë po të njëjta, më të larta, edhe ngelet vetëm në çështje diskutimi. Enertila, me qenë se përmendët dhe instancat, a i kemi ne programe dhe politikat e duhura, apo edhe fonde që jepen pikërisht në këtë drejtim, që edhe ato të integrojnë më pas në shoqëri, por edhe të rehabilitohen pas përjetimit të dhunës? Sa ka punuar qeveria, apo edhe shoqatat në këtë drejtim? Në syrin tim, si një specialiste, si një qytetar, do të thosha që përpjekjet janë bërë, por me sa duket nuk janë të mjaftueshme. Kështu që në ato vendet të cilat unë kam pasur kontakte, përpjekja ka qenë, le të themi, minimale, sepse nevoja me sa duket është tepër e madhe. Le të themi që këta të rinj kanë nevojë për edukim, le të fillojë që nga edukimi, pastaj rehabilitimi i njerëzve të cilët kanë nevojë për të sistemuar kur dhuna ndodh më pas. Ja kuptoj. Ndërkohë një pyetje, sigurisht ndoshta jashtë profesioneve tuaja, por në një vlerësim besoj edhe ju keni konstatuar nga afër shoqërinë civile, ka pasur një lumë fondesh veçanërisht për çështjet grave dhe vajzave gjatë viteve të hedhura në drejtim shoqërisë civile. E megjithatë gjejmë veten 2023-shin, a thua se ka ecur dhuna se thika në gjalp? Çfarë ka ndodhur në vlerësimin tuaj me performancën e kolegeve tuaja, zonja dhe gra, të cilat kanë, do duhet kishin punuar dhe kanë punuar si shoqëri civile në favor të grave dhe vajzave dënuara? A do të kërkonit më shumë nga ato, a jeni të kënaqura, a kanë bërë pak, apo thjesht kemi të bëjmë me çështje fondesh? Kurse ndjen të filloje para, besoj pyetja si klesh më është, e di që po pretendoj shumë nga ju, po pse jo? Më të lirë, do të thosha që sigurisht që puna të lë për të dëshiruar, është bërë si praktik pune, po të njëjta gjëra, do të thosha. Ngelemi tek ato broshurat e sensibilizimit, një gjë konkrete po marr, por do të thosha që do të ishte shumë herë më mirë që këto nëna të futeshin në profesione të thjeshta. Dhe të merrni një edukim bazik, qoftë në parukeri, qoftë në bërjen e thonjve, të gjërave elementare. Se në momentin që një nën ose një kalimtare merr një broshur, ajo mund të mos ketë kulturën e mjaftueshme për ta lexuar ose për ta kuptuar. Pra do të thosha që në syrin tim shoh që ka gjëra që ja vlen për të bërë akoma. E qartë. Por nuk mund të jepja gjitha idetë. Ja, e qartë.